Veteranët e luftës antifashiste nacional-qërimtare kanë përkujtuar sot 55 vjetorin e mbajtjes së Kongresit të parë të Rinisë Antifashiste Shqiptare. Në mbledhjen jubilare kanë munguar figura kryesore të luftës antifashiste, si Ramiz Alia dhe Nexhmia Hoxha. Në fjalën e saj, Liri Belishova, njëra prej themeluesve të organizatës së Rinisë Antifashiste, u shpreh se historia nuk duhet harruar, por as egzageruar siç bëri Enver Hoxha. Partia Komuniste Shqiptare nuk është krijuar as nga Jugosllavët dhe as nga Sovjetikët, theksoi Liri Belishova. Forumi rinor e Eurosocialist do t'a përkujtoj të shtunën në Helmës të Skraparit 55 vjetorin e krijimit të Rinisë Antifashiste.